internetit, me kritika, akuza e kundër akuza mes pushtetit e opozitës, është përcjell seanca plenare e sejmës. Gjatë kohës kur po diskutonin në kuvend, u ngrit si çështja e ikjes së rinjeve nga Kosova, për çka opozitarët patën shumë kritika ndaj ekzekutivit. Duke i përmendur shifrat e migrimit, opozitarët kanë thënë se fajin për këtë e bartë qeveria, derisa i kanë kërkuar kësaj të fundit që këtë çështje ta shpallin si emergjencë shtetërore. Dua të përmend që vetëm në vitin 2023, apo vetëm për 46 ditë, FSK-n e kanë braktisur 17 pjestar, të cilit bartin grada nga më e ulta deri në gradën major. Të ngrejmë gjendjen e alarmit të një emergjencë shtetënore. Unë mendoj që duhet urgjentisht ta bëjmë një analizë cilat janë shkaqet e ikjes, sepse tani vetëm gjendja ekonomike po duket që nuk është argumenti kryesor pse ata po ikin. Paknaçia me sistemin shëndetësor, me sistemin arsimor dhe gjitha vlerat tjera. Dëmi që është shkaktuar është tepër i madh dhe në fakt është kolateral. Është gënimi i 51% që do të dëshmoj se kjo ka qenë qeverisja më dëmshme dhe më eksperimentale në vend. Kritikave të opozitës për migrimi u përgjigj Ministri i Financave Ekuran Murati, për çka deputetja Musliu tentoi t'ia ndalë mikrofonin. Kuptoj që si opozit mund të shkoni edhe as larg sa që të dëshironi, pra që të zbrazet Kosova, ashtu si që pretendoni, vetëm e vetëm që kjo t'i faturohet kësaj qeverie. Mirë po trendet të regojnë diçka tjetër. Ju jam keni ndalë qytetarëve të Republikës Kosovës të drejten e tyre bazike me u pajis me pasaporta vetëm për të ndalë fluksin e ikjeve nga Kosova të njerëzve të trishtuar nga qeverisja e juj. Kritikave për migrimi është përgjigjur edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili ka thënë se në kohën kur ishte opozitar, nuk e kishte kritikuar kësisoj pozitën për ikjen e kosovarve. Unë kam qenë në opozit, po kur nuk e kam kritikuar në këtë mënyrë qeverisjen për migrimin. Për migrimin. Sepse, kur nuk kam dashur që ta rris migrimin. Pra është domosdoshme që të mos flitet për migrimin në një mënyrë dëshirore që të rritet ai. Në seancën plenare të sejmës është bërë zëvendësimi i antarëve në komisionet parlamentare të propozuar nga grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosja.